Și băie nimeni goază. E, eu că eu și meiet. O, mai... Zic că și desă-ți desă pleacu des. Uhe, Mihiraon! Ate drăsă-mi vreme murdeșa. Păci, mă! Păci, adjet, mă, Mihiraon, mă refaci. Pa prap tensioni? Eh? Tensioni prap? Ja, mai tensioni, pa pensioni. Për u të të thash, mërë më raftë pika, më zdel vetëm se pa dalim bashkë, më të raftë. Pa të raftë. Në gja, prit, prit i herë se më duke që e kam il mujë, tu më repaqë. Pa zëtën, mas në i bënd pensionet rëshëllë maj mëjt, mërë në shë allës. Na, he, fëta, fëta, fëta. Ka dole dhe shë fëtë më autu. Fëta. Mëmë. A je ma mirë, më repaqë, atë kalej. Ma mirë, jam ma mirë. Pensionit, himërën, thëmë, pensionit, po, zjori, fet, minë shëjnë dorë. Baj me dali, shëpë si, shi mahu, si lepë. Prej të zëpë. I këthemi, thëmë, am duke të jonë ma pak, pa të nalë dhe ajet të pensionit. Kompensime. Kompensime. Qëllë kompensime mërë, pa, a kanë dalë ata sindikatët e konçante, konfederatët e në varëna, e na kanë thonë, si, jo kena, Qu, u të shtë shatë, ju anë keni shu, anë keni ullë, thamë. Pa ke, mare paq? Ke? E mandaj. A pensionin për thua? Më të pensionin me përqa, kujtë e vëtë më të vëtë. Të ndërës. Marë, thamë. Në, paskualës, keme pagu edhe taksën e... Keme pagu dritat, me ka thonë. Dritat, u që ashaket, aja? Dhe të pagu, më thamë dritat, se në tërë nuk rrëhet, i dhashë dhashë. Shtari, shtari, marrë me dalë Pasqualino, ki edhe taksën e atë qërë të... Televizorit, të majë, sa... Po e thëmë një këtë televizori a pagu i mihërë njëtë, po këtë fundi vitit të të shkebe pagu, po një, që në kërë thonë me dhëshë, po i të... Dinë që veri, Kërta këmë delmberë që është atë, kje po vjitë me i kafe për i është e. Zatë një Pasqualino, parët e ujit. Po e thëmë, unë thëmë ty të kërku, ty e ty më kërku, thëmë, unë jam dy orë ty të kërku, unë ty më i thëmë, që në shpon të nërim për i pagu. Që i dha dha që dhe parët e ujit. Më rafë pika pa atë me gjamë. Atë për një temë njëve, që që s'kanë bu dorë një tamën. Atër u shova me dalë. Sa dalë në rrugë të madhe. Në i njësim dëm rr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 
roku i domlit. Uuu, të paskaru i ditën e pensionit. Zatë një bashka tha paret e domlit. Po t'i kena dhonë, tha më kalnur mërë. Ja mërë kalnur i tha më rëndëfërur. Po, që me dhonë dhe paret e domlit, 6.000 lek. Jo, tha zatë një bashka, 7.500. Po kure paske që u thëmë t'i mërë? Po t'i këtë unë, unë tha, unë e kam që u i fundit mërë, e ka që u tonë këtë unë i para mërë. Atëherë i shova ta, shmet kurzion e të erë e të mërdullu në butë kërish kamera. A mu më rafpi kamere paq, pa mas ja fut vedit mëre paq, pa ne i shova. Kujme ja fut më që s'me fut vedit, pa ku me kjo paq? Pa ne i shova s'padesim mëre paq. E, s'padesim. Pa ti... Po që këtë me bo, bro, me bërë ne shovët? Pa ti shova s'padesim mëre niri mas ja fut vedit, pa të thëm. Pa da, ishtu e kanë zakën ata, i të shton të kina që, e në krytë moj të të kina u. Pa, ashtë ta mënqeja mirditoria, që i pa thonë ati të rektarët, për ti mesa, ti më qëve këmishën e mule, brek tërë të thë që më... Hajtë me, ishtu i ke thonë, Pat? Jo me, jo me, ashtë me dhe thonë, se kam thonë se ka njëri fjeftyrë. Pa, pëse se lypin, një lypin? Pëse se lypin, forë se i ke thonë. Nëgja, hajtë se, i shova ko zëtë edhe për ne, mare, pa që. Lumi zëtë, jo t'i levdi, unë për shullit zëti me nga përmë porët në dorë me i mëtë me bërderome. Pa që janë i mare burë se, folë firma Gjaferi. Kosh? Na po t'fusim 500.000, në krytë të rebojve po t'marim 1.500.000, mare, pa që. Me i marë dhe 500.000, me i vutë, marinu se. Pa na, pëllshojmë janë e nodë me qira, me. Pa, e falimentaj këj Gjaferi, se nuk kanë thonë këtë ka hupë si Gjaferi si mitin. A ti qa, pa t'him bingo. E që, e shnaro? Pëllosim t'aj aloja 6x45. Aja me kokra? He. Kanë bërra 2 kokra me pesi se gjajnë, babë. Asaj asishtë. Ja. Vigja, di që pa bojmë, pa që.
Po të marrim kredi ma afat gjot për 20 vjet. Es brin me milo. Dvinet na i marrin vër. Po gjë më gjë.